Disa orë pas verdiktit të kolegjit që rrëzoi dekretin e presidentit për anulimin e zgjedhjeve, kandidati i mazhorancës për Tiranën Erjon Veliaj, në takim me banorët e njësisë 9, e konsideroi të drejtë këtë vendim. 15-0, gjyqtar të emëruar nga Saliu, gjyqtar të emëruar nga Ilirmeta, jo gjyqtarët e reformës rënë drejtësi, ata si kemi para koma, por dhe gjyqtarët e emëruar nga ata vetë arrin të kuptojnë se nuk mund demokracia të jetë një sport që ndryshon si pas oreksit presidentit. Sot gjykata tha të gjithë barabartë, ka afat, afati është datën 30 qershor, kush paraqitet fiton, kush nuk paraqitet humbet dhe shkon shtëpi. Por ndërkohë, Velia i bëri thirrje qytetarëve të mos lejojë që askush t'i përçajë. Mesazhi që duhet t'japim sot, nga Tropoja deri në Tepelen, është ne nuk përçajemi për politik, ne nuk theremi për politik, ne nuk dhunohemi për politik, por kundrazi do bashkohemi të gjithë që politikën e përçarjes të datën 30 qershor ta çojmë në shtëpi ose para drejtësisë. Në mbyllje të fjalimit, Erjon Velia i bëri një prezantim të gjithë objektivave të arritura dhe shpalosi ato të ardhshmet për mandatin e dytë.